Tani 10 ditë lobim për Kosovën, për Beogradin, për Miroslav Lajçak, për Gabriel Escobar, me dy emisarët e Washingtonit dhe të Brukselit që janë takuar. Takim produktive, quajtëm, por të dy janë në largi. Muhamet, çfarë ndodhi me emisarin amerikan së pari, Gabriel Escobar, që bëri kaq shumë bujë, u shkarkua, u hoq, doli Departamenti Amerikan i Shtetit, tha që jo, është saktuar për një tjetër detyrë, pati kënaqësi në Prishtinë për të dy, për largimin e të dyve, apo për zotin Escobar jo ai shumë? Atër, ta nisim me këtë çështjen e që përmendëm fillim sa i përket Mosarëm, Serbia është duke thyer marrëveshjen në të cilën zoti Kurti dhe zoti Vučić janë pajtuar në parem marrëveshjen e Ohrit pastaj të Brukselit. Pra, Serbia ka bërë një ekip kundër lobimit Kosovës në Këshillin e Evropës, është duke shkelur atë marrëveshje, sepse aty thuhet mes tjerat që palët nuk e pengojnë njëra tjetrën. Pra, nëse plani ishte fillimisht franko-gjerman, pastaj u bë si plan zyrtar i Bashkimit Evropian, kjo pi bie që Serbia po e shkel atë, sepse nuk po don që Kosova të regjistrohet në një institucion kaq të rëndësishëm siç është Këshilli i Evropës, në të cilin do të përfitojnë përveç qytetarëve shqiptarë të Kosovës, edhe qytetarët serb të Kosovës. Pra, ky pranimi i Kosovës në Këshillin e Evropës do të sillte benefite edhe për qytetarët serb të Kosovës. Pra, është diçka e pakuptueshme në kohën kur ne po flasim për integrim, në anën e të Serbia po pengon edhe po bën lobim dhe ekip kundër Kosovës. Pra, mendoj që faza e dy javëve të ardhshme do të jenë mjaft e rëndësishme diplomatikisht edhe për Kosovën, edhe për Serbinë. Mendoj që Kosova duhet të punoj me shtetet specifike, si që është nuk e përmendëm kryeministrin e Italisë, zonën Meloni, nuk e përmendëm Italinë, aty është Italia, Gjermania dhe Franca, tri shtetet kryesore të cilat mund të ndihmojnë në këtë proces, se qëfar do të ndodhë mbetet të shihet të qartësohet shumë shpejt, besoj gjatë kësajave do të kemi lëvizje pak më konkrete.